Ndryshim nga era kaluar, nuk mund të ketë. Adhan, po thojnë mundësinë e përsëritjes një rneku që shpëndohet në Serbi me sulmin e zgjedhjeve për shkak prolongimit të marrëveshjes së orit. Edhe konkretisht të draftit. A kozoas ata sulmin e zgjedhjeve? Jo. Po flitet për zgjedhjen për Arvera, Adhan. E kofja nuk ja hu skurt, e din si kofja vazhdo me si institucioni ma i lorë të norë, e para shtë të norë Kosovë. Nuk e di unë e jënë mekanizmat e qarë se që mund të shkot në zxedi. Do më në vidi arshëm... Po kësejnë me vjetë të tona, për fasisi vetë ndosis në kësëzë. Për kërejsh dhe më edhe ti e në atë këzë mirë situatën, për te asoj deputetet e në atë shumë mirë edhe situatët të zxedi në për parti për shtë rezipiti. A ka mundësi edhe zxas të përsëritet? Viti arshëm është vitë zxedore edhe ashtu në Kosovë. Tash një vetë jemi në fushat, edhe me kalendorin e regullt. Zxedit shpallën 6 mujë për para, para mbajtjes të tyre, 6 mujë para mujë i shkurt të viti 2025, është dikun mujë i shtator e dhe temi gusht, vere tutje jemi në fushat zxedore edhe në zxedit regullta. Tash nuk i dije se me thonë a shkojmë deri të gushti a jo, por tash për tash nuk shoj indikacione, sepse ka disa mekanizma pëse si shkojnë zxedje. Nëse ka një emocion vëtë besimin dhe i qeveris, silët në kuvend Kosovës, mblidhen votat, ajo është qështje tjetër, ma thej duhet organizohen brenda 25 ditve, mëse voni, brenda 35 ditve mëse hershmi, por unë nuk pëshallë, anë jemi në fundën nëntorit, jemi në prak të lethemi të miratimit në lezim 2 të bugjetit për vitin e arshëm, dhe një tash nuk ka asë një indikacion. Ne jemi të përkushtun për me vazhdu qeverisjen, me vazhdu e shtrirjen e ligjet të kushtetutës në tërë teritorin e Kosovës, pa asë një dalem, realizimin e programit ton, përmbushin e temi ekzekutimin e bugjetit për vitin e arshëm, bugjetit më të masë që ka pondër njerë Kosova, e nëse opozita si e ndonë një solucion të tilë dhe gjemë për shtetje, ajo është qështë tjetër. Në rrafshin elektorale dhe politikë si parti politike, ne nuk kemi as pak dro zxedjet, më në kje parasysh, por që ne jemi mazhëronës, dhe gjithë vëmendja është tek qeverisja, tek punë në teren, është qështë tjetër, pasaj opozita e ka këtë rolin për të ngasmuar e për të provokuar zxedi, por nuk përsho as opozitën të interesuar. Adhan, qështë e dialogut, keni qenë deputet edhe në kalumen, bashkë me mu dhe shumë të tjerë, kemi kritiku prej hashimit e dita tahirit, e cëtë si cëllë që i ka njësë bisedimet, kam qërë me kujtu pak mamenjen për munges të transparentës. Pse, s'pe bëni publike draftin, për ja guzojnë që pe më shefni, po thujnë që është qa që kes drafti, so s'po guzojnë me bo publike. Pse s'pe bëni publike, edhe tash po këthemi në situata, se edhe hashimit i të ishë ndërkomtarët më s'fol, po na, unë edhe shumë të tjerë, që i mi kam pozicionu në propozitës në atëko, mirë më rame të isha hashim dil ku je që e më shef. Se s'pe boni publike draftin, edhe hipotetika nënë, që ka nësi këshme qenë ju më në opozit, e sot këshme qenë PDK-ja dhe LDK-ja në koalicion, edhe këshme pas draftin, e këshme dojnë me thonë, në kanë